Ndalesa e radhës në IFA 2023 është një kompani franceze. Whithings ka prezantuar versionin e dytë të orës gjysëm-smart. Dhe them gjysëm-smart sepse është një orë analoge në fushën e saj kryesore, por ka këtë ekranin e vogël në pjesën e sipërme dhe sigurisht sensorët në pjesën e pasme, të cilat masin të gjithë aktivitetin tuaj. Çfarë është e rëndësishme dhe çfarë e veçon këtë orë është se kjo është një nga orat që ka sensorin më të mirë të matjes së temperaturës, ndërsa për gratë është gjithashtu e aftë të masit të gjithë ciklin menstrual dhe të jap parashikimet shumë të sakta nga aplikacioni që lidhet me smartphone-in tuaj. Nëse ju intereson të dini se cili është çmimi, ky është versioni më pro që kushton rreth 350 euro, ndërsa versioni light 250 euro. Kjede një sy online edhe pse jo, kjo mund bërat ora juaj, bateria zgjat deri në 30 ditë dhe nuk është çudi sepse një ekran kaq të vogël pa ngjyra, sigurisht që do të zgjasë kaq shumë.